Zotin Berama e kam sërish në komunikim dhe dua t'u ribëj pyetjen e Gjenezës. Pse ishin të vetëm në iniciativën e tyre sot, sepse kjo ka impresionuar ndoshta më shumë se protesta. Pse Partia Demokratike e Kosovës, ndërkohë edhe Partia Radinat, por edhe ajo e Fatmir Limajt, nuk ishin pjesë e kësaj proteste sot? As për solidaritetin, ndërkohë që veteranët, disa prej tyre zgjodhën të bashkoheshin. Por mendoja e çfarë është më rëndësishme është piknisja e këtij procesi në prill mblodhjen e shesh të qytetarëve të Republikës së Kosovës në një marsh i cili ka qenë ndër marshet më masive që ndonjëherë është organizuar në Republikën e Kosovës. Unë mendoj që mesazhi i qytetarëve të Kosovës është dhënë atëherë dhe nuk mesazhi dhe sensibiliteti i qytetarëve të Kosovës është i padiskutueshëm, po ju pyes për iniciativën e partive politike që në fakt kanë rënjësisht përfaqësimin e tyre atje ku nuk duhej, kanë komandantët e tyre atje, po flas për PDK në këtë rast, Aleancën për Armërinë e Kosovës që i takon të ishte edhe moralisht, edhe fatmirën e Zotit Limaj, zot, sigurisht. Por ne po flasim këtu për parti parlamentare dhe parti jo parlamentare, PSD është një parti jo parlamentare cila natyrisht që shfrytëzon edhe rrugë tjera jo parlamentare për të adresuar shqetësimet e drejta që kanë, ndërsa personalisht jam i zgënjur me të gjitha partitë politike të përfaqësuara në kuvendin e Republikës së Kosovës, të cilat nuk ndërmarrin asnjë hap për të adresuar disa çështje të cilat kanë të bëjnë me drejtat e njerëzit. Ju dini që në Kosovë, tri vite më parë, me iniciativën e lëvizjes vetëvendosje, ishte bërë bujë e madhe për arrestimin e tre gylenistëve në Republikën e Kosovës, e gjithë Kosova ishte quar në këmbë duke e portretizuar vetën si kërthiza e mbrojtjes të drejtave të njerëzit, dhe ishin argjuar më shumë se 300.000 euro nga Parlamenti i Kosovës për të pas një ekspert ndërkombëtar i cili ka bërë evaluimin në atë kohë. Dhe të njëjtën gjë mund ta bëjnë edhe në rasin e gjykatës speciale. Pra, parlamenti, të gjitha grupet parlamentare mund të krijojnë një komision i cili paguën një ekspert ndërkombëtar që bën evaluimin dhe ecurit të kësaj gjykatës. Pra, kjo është asistenca institucionale e munguar për cilën ne mund të ashtrojmë në rreth diskutimi sonë.